Po më kanë thënë që është pak i shkurtër moj bi. I shkurtër, po është terribël. Mirë, po më duket se ka edhe callafe të tjera. Për punë femrash, para meje s'vë asë një riaj. Ndoshta, ashtu mund tjetë moj bi, po mua më duket se është pak... Hajde, Yli. Mirëmbrëma. Të prezentoj me maman time. Para jush, cup, Beka. Ullun, ju lutem. Qpate? Cupa duk ullën, rinë kohën këtëra. Po ullun i pra? Po dhe ti ullën më shpetë. Këtë ullën më? Aty, afërmamit. Afërmamit. Si jeni? Mirë, mama. Me punë, si shkoni. Oh, keq, mama. Ska punë fare, kara, komplet. Se me qëfar mereni, ku punoni? Me mitingje. Pak në epshin pare, po mami pak se pa jo, apo jo mama. Një pije e doni? Po mama, me kafe. Po një raki? Me meze. Po mirë femrat shumë përgjithsi ju përqenj? Oh mama, gratë! Si të mas unë vdes për plaka që i majnë shtu tango. Ose si i thonë perizone. Kam qef shumë. Lumë si nusja jote, do bëka qef me ti. Jo mama, lumë si ti. Vjera, do knaqet me mua mama. Si kur t'ishe pak më i bukur, dhe jo ka që budalasa që e? A, jo mama, jo. Bukuria shkone vjen, budalangit! Apo jo mama?